Dëshiron të gatuash me shije? Apo të të mbytet ushqimi në vaj? Dëshiron një vezë që skuqet mirë? Apo një vezë që ngjitet në tigan? Më thuaj, çfarë dëshiron? Ushqim të shijshëm e të shëndetshëm? Apo këtë katrahur? Gjithçka në një tigan. Në një tigan shumë të veçantë, me sipërfaqe speciale, me veshje guri të vërtet dhe bakëri poshtu. Me tiganin e ri, të cilin ju do ta doni aq shumë. Tigani Delimano Stone Legend Copper Lux. Pirujnë, thikat, enët metalike, asgjë nuk e gërvisht këtë tigan. A shihni ndonjë gërvishtje? Madje mund të prisni biftekun tuaj dhe nuk do të dëmtohet aspak. Vezët do të rrëshasin, tetullat do të kthehen, ushqimet mirë do të gatuhen dhe asgjë nuk do të ngjitet. Shihni, as mbështjellja plastike e djathit nuk ngjitet në këtë tigan dhe gjithnjë do të duket dhe do të funksionojë si i ri. Do të jetë tigani i fundit që do të blini, sepse do ta keni gjithmonë të preferuarin tuaj. A dëshironi të zbuloni një lajm akoma dhe më të mirë? Sigurisht çmimi super special me 30% ulje. Merrni 2 tigan në set në madhësi të ndryshme dhe do t'i kushtoni shumë pak, nga 5.990 lekë për vetëm 4.190 lekë. Telefononi tani në numrin që shfaqet në ekran dhe përfitoni 2 tigan special Stone Legend në madhësi të ndryshme. Mos e humbisni këtë mundësi. Copëzat për i gurit të vërtet krijojnë sipërfaqen me veshje speciale në cilën mund të gatuani një recetë të shëndetshme e të shijshme si një shef i vërtet kuzhine. Plus, sipërfaqja e tiganit Copper Lux është e ndërthurur edhe me Copëza Bakri dhe Bakri është i njohur si përçuesi më i miri i nxehtësisë. Ndërsa trupi prej çeliku special i trajtuar me karbon shpërndan nxehtësinë më shpejt dhe një trajtësisht, kështu mund të gatuash ushqimin në pak sekonda, si ky biftek i gatuar mirë e me shije fantastike. Stone Legend do të thotë veti unike, jo ngjitse. Gatuani pa u shqetësuar, pa vaj të shtuar, sepse ushqimi nuk do të ngjitet asnjëherë në këtë tigan. Dhe mos harroni, do të merrni 2 tigan special Stone Legend në madhësi të ndryshme me 30% ulje. Do të kushtojnë shumë pak, nga 5.990 lekë për vetëm 4.190 lekë. Telefononi tani në numrin që shfaqet në ekran dhe mos e humbisni këtë mundësi. Tigani i ri Stone Legend Copper Lux është ena më e qëndrueshme që do të keni ndonjëherë. Përdoret në të gjitha llojet e sobave, me gaz, elektrike apo me induksion. Dhe kur të mbaroni së gatuari me të, asnjëherë s'do e gërvishni gjatë larjes. I dëgjuat të gjitha për të kuptuar se ky tigan është një enë e cila nuk duhet i mungoj kurse si kuzhinës suaj. Mos e humbisni këtë mundësi. Nxitoni të porositni dhe merrni me 30% ulje 2 tigan të setit Stone Legend dhe do t'i kushtojnë shumë pak, nga 5.990 lekë për vetëm 4.190 lekë. Telefononi tani në numrin që shfaqet në ekran dhe përfitoni 2 tigan special Stone Legend në madhësi të ndryshme. Sigurisht me çmimin dhe cilësin më të mirë në treg. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.